Një ditë më parë në Korçë, në 19 qendra vaksinimi janë vaksinuar 310 shtetas. Ditën e sotme bëjnë me dije burime zyrtare, pritën të vaksinohen edhe 400 shtetas të tjerë. Në të gjitha qendrat e vaksinimit ka pasur fluks, po fluksi më i madh është vënë re në qendrën kryesore të vaksinimit, atë që ndodhet në qendër të këtij qyteti. Aty ku qytetarët edhe për mungesë informacioni për orarin e fillimit të vaksinimit, kanë qenë të detyruar të presin në radhë. Radhë për të vaksinuar është vërejtur edhe në qendrat shëndetësore të bashkive. Po Gradec, Kolonjë dhe Devoll, çka tregon për interesin e juglindorve për të vaksinuar me vaksinën kineze.